Andaj dashurit e mi, vëllezër me dhe ju motra, fe i dha ahbebtuhu, thejke profeti Muhammed sallallahu alaihi, thejke profeti Muhammed që e transmitejke nga Allahu Dhul Gjelal, në atë moment që Allahu Gjeleshanu e dën krijesën e vetë, të parën gjë, thët bëna për ta. Allahu në atë moment që të shetë ty duke u knaqë, me shokun, me mikun, me dashamirin, me familjarin, e je dashamirës, nuk je do thët gjelëz, po knaqë është me suksesin e tjetrit, kur ta shesë Zoti Dhul Gjelal që e ke arrit, këtë, gjën e parë që e banë për ty dhe për mu, shkru në dosurit e me. Kun të sem'an, alledhi jesme'u bi, ka mu konë vesh për ta. Krejt kërkesat e tina ka me ndëgju. Ka mu bo vesh që asni kërkes tina nuk ka me mbet pa e ndëgju, pa e refuzu. Ka me pranu kërkesën e tina. E dyta, wa basaruhu alladhi yabsuru bih. Ka me qenë syri ti për me ndëgju, për me pa. Syri jetë mon nga tash, ka me shiqu vesh pozitivitet, vesh mirësjelje, vesh dashamirësi, vetëm respekt, vetëm dhime humanizëm, ka me ndëgju vetëm gjëra të pastërta, të mira, të bukura, me vlerë. E ka e treta, wa yaduhu alladhi yabtishu biha, ka me qenë një dorë zgjatur për të. Shumë madhore është kjo dashurit e mi. Çdo njëri prej neve kemi dëshirë që Zoti më na ndëgjoj kërkesat e tona. Çdo njëri prej neve kemi dëshirë që me marr vëmendjen e Zotit, shiqimin e Zotit. Çdo njëri prej neve kemi dëshirë me qenë një dorë e lirshme, se Zoti ka thonë, unë e dua dorë e cila është e lirshme, nuk e du dorën koprocë të mbyllur. Nuk e du, ka thonë i madhi Allah Dhul Gjelal. E kem dëshirë me pas dorën e Zotit që me i zgjidh çdo problem. Çdo problem me zgjidh.